por ka banorë të tjerë të cilët kanë bërë gabime dhe biku i ka ndëshkuar rënd, po flas këtu për Durrën. Për pjesën e Klodit, për mua ishte vendimi i duhur, përjashtimi i tij. Përjashtimi i tij, rastisa tashia videon në mëngjes sepse nuk pata mundësi të ndiqja live, dhe më një herë thash, o zot, çfarë ndodh? Ç'është ky komunikim, që janë këto deklarata, është shumë e trisht që në një moment të caktuar ti të rikujtosh diçka për të cilën je dënuar, je akuzuar, dhe u fute me qëllimin për të rregulluar imazhin tënd, sepse në prezantimin e tij ai tha që është abuzuar me mua, një pjesë nuk ka qenë e vërtet e atyre. Fakt edhe për deklaratën, sepse po shohim edhe që atë reagimin e tij, shkak është bërë një deklaratë e gabuar, thotë, nisur si ironi. E tepër që e shoh tani thot me ftohtësisht dhe që i lë vend keq interpretimit. Domethënë, duk fare ironi, ishte mesazh. Drini drejt atyre që kishte përballë. Unë dëgjova disa herë, po prisha ta kuptoja atë si gazetar, në kuptimin se na është dashur shpesh. Edhe gjatë çfarë çasi ishte. Edhe gjatë punës që ti analizojmë këto deklarata. Dhe nuk du të them as që më shduk ironi, as që... E ka thënë që ka ironizuar fjalët e Rozës, pra, si së shprehur dhe sot në Wake Up, mos gabojmë. Unë kam përsëritur fjalët e Rozës, që kur banorët pan klipin tim, ajo ka thënë, po hyn ky që ka rrahur gruan. Kjo ishte e tepërt, ma than banorët e tjerë, dhe është e rënd ta dëgjosh nga një banor aty. Sepse Roza... Meritoni, thot, dinte gjithçka, dhe unë thot, pra, ka bërë ironi me fjalët e Rozës. Sepse Roza që në kur shfaqur klipi i parë prezantuesi e ka thënë këtë frazë. Durrës, e ka thënë këtë frazë, do nuk kam pasur afër Rozën dhe tha, on tha, unë nuk ka thënë diçka tipit, unë nuk dua të rinë në një shtëpi me një njerëz që ka dhunuar grua, do ta pyes, tentoj drejt që të thoshte që të zbulonte që ditën e parë dhe unë i thash prit, i thash duro, i thash sepse ai ose do flas vet ose do vi momenti. Ose produksioni në një moment, të vllaj madh, do ketë menduar pa tjetër, se për kësa ty dhe në klipin prezentues ishin titujt, që do thotë po, aty, nuk po i fshirë e shedi. Do vite momenti që do fliste për këtë. Dhe në një gjithë fundit për Klodin, mendoj që Klodi është djalë shumë i zgjuar, nuk është fmi, është njëri i pjekur, deklaratet e ti mund të kenë qënë ironi. Unë mendoj që mund të kenë qënë dhe në pje e sipër, sepse... Mund të kenë qënë dhe në pje e sipër, por mendoj që mduket e pa imaginushme që ta ketë fatë seriosisht. Është keq kuptuar mendon Jonida? Ishte një gaf? Ishte gaf. Ishte gaf. Edhe ishte. Por që këto janë gafa që kanë kosto patjetër, sepse nuk mund t'i bësh as për ironi, as për nuk lejohen në program të këtij. Dhe tek deklarata që bëri pasi doli nga shtëpia dhe pasi u përjashtua, thoshte i kërkoj falje publikut. Unë do doja të shtonte dhe i kërkoj falje ish-bashkëshortes, sepse u bë objekt pa dashin e saj. Pa dashje. Mos gabojmë sot në Wake Up ka folur dhe për ish bashkëshorte. Në ndjes nuk e kam të qartë të gjithë deklaratën. Pra, mund të ketë kërkuar falje dhe asaj, sa e ka kuptuar. Mirë, më duket një qasje shumë qytetare dhe kjo. Kam gabuar, kam ri gabuar ndoshta me deklaratat, por që po tenton të rikuperoj. Jo, ne po gjykojmë Klodin si njeri, po gjykojmë sa i përket lojës që deklaratave. Pra kjo ishte një gaf e cila e penalizoi me daljen nga shtëpi. Me të drejtë. Meqense jemi tek loja, çfarë po bën Romeo Roza? Janë duke luajtur, po krijojnë debate të kota, të stisura, apo simpatia me styre me sa dukes që ngërka dhe aqe tekstuar. Jo, e nisim bashka, lëmë të Drini dhe... Mua me thënë të drejtën, Roza më pëlqen, edhe Romeo në situatat caktuar, por Roza më pëlqen shumë. Edhe nuk jam fare dakord me të tjerët, sidomos me Meritonin pas daljes e Klodit, që tha e provokove ti, nuk duhet t'ja kishe bëra të pyetje, nuk duhet t'ja bëje këtë, nuk duhet... Come on, jeni aty për të pyetur, për të provokuar, dhe është në dorën tuaj se si reagoni pastaj në situatat të caktuara. Roza mirë bën që i ngacmon, sepse duhet dikush që t'i ngacmoj, dhe më pëlqen fakti që e thot. Ka vetëm një diferencë mes ngacmimit. Ja ta përfundoj, ja ta përfundoj. Dhe provokimit. Jo, më pëlqen fakti që e thot, që unë duhet t'ju ngacmoj, pastaj... Jo, ka vetëm një diferencë mes ngacmimit dhe provokimit, se kur provokon, duhet presë çdo që të provokohesh mbrapsht, edhe... Po, e priti dje e bëri Juli me Rozën, ngeli në një moment. Provokimin është ti nuk e di asnjëherë se si përfundon, sepse provokimi se provokimin, si sjell ofendimin pastaj, si sjell sharjen, si sjell degradimin e bisedës. Pra, du t'ish gati, pra, për çdo lloj reagimi të mundshëm. Aty nuk e kontrollon dot në situatën, por unë mendoj që Romeo po futet gjithmonë më shumë në disa territore që nuk janë të tijat. Në shkuptim. Në kuptimin që po shkon për përqafohet me Riken, pas të përshkon të... Dhe hejtje ke me rakonti. Jo, po të nëton tjetë dhe mirë bënë, ha? Oke. Gjej balanca. Është loja e ti, do tjetë ku do, pra, po do tjetë edhe të qunat mbizotrues aty të grupi qunave që të gjithmonë fjallin e fundit, do tjetë pranishëm dhe të gocat. Pra, po të nëton rolin e pashajt në këtë pjesë. Jo, po po luan nga sultan në pasha. Po luan në shumë, po luan në shumë porta dhe bravo i qoftë. Por Roza ty të ka provokuar në njerë, se me sa duke të shloj e saj. Mua jo, por e di që Roza, jam i sigur që Roza provokon fort.
Ai ka provokuar Sarën për një çështje burrash të martuar. A të pëlqejnë burrat e martuar dhe diçka të tillë, do shkojmë po mund t'ja, nuk e kam dëgjuar këtë, po mund t'ja kthejnë pra, këtë dua të them. Unë isha nga ata, unë isha nga ata që kam thënë Rozës që të cof pak se janë ditët e para. Dita 4 dhe ti nuk mund ta pyesësh tjetrën nëse do të thonë. Shikoj, të forta kanë qenë edhe debatet e përplasjet e Rozës edhe me Merin, i kemi parë. Unë nuk po diskutoj faktin se sa e ka limitin provokimi Rozës, por nuk jam dakord me atë që thon pse provokon. Domethënë, dikush duhet ta bëj. Pastaj, siç e thash, është në këtë rast që unë nuk e pas kam dëgjuar, reagimi i Sarës mund të kishte qenë në duke ju kundërvën Rozës. Por una është që pas provokimeve të Rozës, pala tjetër që është përball i kthehet me gjuhë dhunshme. Pra, mund t'ia kthesh edhe ti në një pra argumenti, fillon të bie argumenti. Bie argumenti dhe nuk ka më diskutim. Jo, edhe për problemin, se problemi është që nuk ka rëndësi përgjigja. Si ka thjesht ti e bën pyetje. Pyetja po. Nga në televizion. Po ja pra di e bëri ju këtë gjë me Rozën. Thjesht kur bëhet pyetja, tani pyetja ime është, a është e gabuar apo jo kjo gjë? Në ekran është gabuar. Kështu që varet si e merr gjithkush mendoj, se nuk është se është e thënë. Ajo është një lloj loje secili aty brenda lojës. Babi si rregull ndaj provokimeve? Kemi parë një dy momente që ai ka momente që i merr qet, ka momente që dhe rregull ashpër. Po varet nga situata, do të thënë nuk është ashtu. Sarën ka pasur dy tre momente. Kam parë gazën nga dyert mërzitur, me thënë drejtën. E kam parë edhe ka ardhur keq sepse e kam ndier, aq sa njoh fun, mund të jemi gabuar, e kam ndier që është prekur, është. Tani ti po ti je prekur, jam kurioz për. Brenda sus, jo, për sa. Jo, jo, nga komenti meritonit për Heidin, për IQ-n e saj. Po, mërzita. Mërzita, po. Mërzita jo për më shumë për Heidin sesa për mënyrën e thënies, që nuk besoj që është korrekte. Megjithatë, jemi në lojë. Çdo gjë është e lejuar. Edi është vajzë e rritur, mund mbrohet vetë, nuk ka nevojë ta mbrojë asnjë nga jashtë. Mua Edi më pëlqen shumë, ka shumë argument. Pak ishte pak e tepruar nga Meritoni. Mund ta kishte mbajtur atë si koment, po secili i bën vend vetes vetë me komentet që bën. Nuk e kuptova pse, sepse Meritoni nuk e duhet që të zhvlerësoj dikë, aq më tepër një femër. Aq më tepër Edin tani. Aq më tepër Edin. Po ishte pak e tepërt. Jo, nuk e di si e llogariti atë IQ-n. Po, ishte kurioz jemi në fakt si e llogarit nivelin e IQ-s. Mua Edi më pëlqen sepse edhe kur debaton apo kthem përgjigje ka gjithmonë një argument, edhe mënyra se si arsyeton. Tani Meritoni do na lidhet apo jo? Të njëjtën gjë e pash edhe me Vesën. Me Vesën në Prime. Puna është me kë, do me thënë, do lidhet, por nuk më duket sikur është ende për të kryuar një lidhje, thjesht po studion të renin. Po studion të renin, po. Ok, po nëse ndodhë me kë ishini më të afruar, ose që mund t'i pëlqej, mos ka bojmë, menageri thë Ameriken. Po. Menageri Bardi. Ndoj që ka shumë shanse që Meritoni të lidhet me Merin. Ok. Drini se që na i dhuroj titullin për sot. Nuk është asnjëherë çuditshme, ha? Pse s'pyesni ju për shumë me kë ka shanse të lidhet Meri? Me kë, ha? Me Meritonin. Me Lisin base. Me gazi. Se që do lidhet Meritoni, kjo nuk e diskuton njëri, po puna është... Ka do ndodhi, e sigur që do ndodhi. Puna është, imagino lidhet Meri. Po Ilnisa është në këtë betej? Ilnisa është për Meritonin, po. Ja, nuk besoj që... I kemi parë që luajnë bashkë. Besoj që interesat e saj është lidhja. Nuk besoj që ajo thjesht po përdorë... Ka që të afërt, ama, i kemi parë shumë të afërt. Eja të krevati im, flesë bashku. Si bebë. Si, e ka Ilnisa si bebë Meritonin. Si bebë, dhe thot ajo, tani. Ah, okej. Ideja është që... Ka dhe vajzë që i pëlqenjë djemët më të vegjil se vetë, ja? Që të Big Brother, dojë Big Brother i qifte dhe... Kjo është pak për e sigur dhe duket që... Mua nuk më duket, më thëmë drejton, sigur shojmë dhe një qift. Bukur, kemi dhe nominimet, me që nëse jemi në 50 sekundat e fundit, kush del sot, anë si me... Nesër. Nesër, ndjes. Do të anëziri që sot. Po pra, kush del... Unë di që gazi së të dalë, ka. Gazi nuk del. Babi nuk do dalë. Alfio, gazi... Meri, Heidi... Meri, këta janë personajet. Unë mendoj, osë të Gabriele jam më shumë. Gabriele. Ish futbolisti. Nuk ka patur mundësi, jo se është djali mirë, por nuk ka patur mundësi. S'ka patur mundësi dhe nuk e di pse nuk po futet akoma në atë zhurmë. Nuk është se Alfio po bën Amin, po... Po mendoj që Alfio. Mund edhe ta mbajnë se... Alfio dhe Gabriele dhe atë, dy emra. Mendoj që Alfio mund dali sot njësur edhe nga fakti që e njohë dhe aji është... është pak i mërzitur, nuk është mi... Se ka gjetur veten. Nuk po futet në atë rjedhën e lojës, nuk po gjendot ato grupet ku të bëhet pjesë, edhe më shumë duke s'ku po e kërkon vetë që dalë, sa do të anëzirën.